Ka përfunduar tashmë mbledhja e sotme e qeverisë, ministrat kanë dalë në prononcime për mediat për të komunikuar vendimet që u morën gjatë kësaj mbledhje. Për të mësuar më shumë do të kemi një komunikim me gazetarin e Euronews Eksiola Shehu. Eksiola, të përshëndes, kanë nisur komunikimet e ministrave për sa i përket kësaj mbledhje të qeverisë. Duket se ka qenë ministra Ibrahimaj ajo e cila ka konfirmuar gjithashtu shkarkimin e kryebashkiakut të Kuksit Safet Gjici apo jo? Po, Ilir, edhe pse rreth orës 12 kishte filluar, kur Safet Gjici zgjodhi që përmjet rrjeteve sociale dhe saktësisht Facebooku të njoftonte dorëheqjen e tij pas publikimit të asaj video ditën e sotme në rrjetet sociale dhe në mediat online. Nga ana tjetër, qeveria ka ndërmarrë në mbledhjen e ditës së sotme në drejtimin e kryeministrit Rama dhe shkarkimin e menjëhershëm nga detyra të kryebashkiakut Safet Gjici. Në fakt, unë kam pyetur se cili është qëndrimi i qeverisë sa i takon pikërisht kryebashkiakut i cili përfaqëson Partinë Socialiste dhe u zgjodh në 14 maj në mandatin e tij të dytë sa i takon qytetit të Kuksit. Ishte kjo përgjigja nga ana e ministres së Ekonomisë dhe Financave Delina Ibrahimaj, e cila tha tekstualisht se qeveria shqiptare ka shkarkuar me njëherë nga detyra kryetarin e bashkisë së Kuksit Safet Gjici. Kujtoi dhe sjell në vëmendje se bashkia e Kuksit do të jetë bashkia e dytë në të cilat do të zhvillohen zgjedhjet e parakoshme në kushtet kur tashmë nga një anë kemi qeverinë shqiptare e cila ka të shkarkuar nga detyra kryebashkiakun e Kuksit dhe nga ana tjetër kemi zotin Gjici i cili njoftoi dorëheqjen, do të jetë nën kryetari në detyrë i cili do të mbaj postin deri në momentin që do të zhvillohen zgjedhjet e parakoshme. Pas vendimit ditën e djeshme të kolegjit zgjedhor për bashkinë e Rrogozhinës, ku do të kemi ripërsëritje sa i takon kryetarit të bashkisë për zgjedhjet, do të kemi gjithashtu zgjedhjet parakoshme edhe për bashkinë e Kuksit. Po, Ilir? Po, Eksiola, falenderoj për informacionet.